Duket i kënaqur, por dhe me shpres nga takimi disa orësh me kryeministrin Edi Rama në Tiranë. Kishim një takim 5 orësh, kishim një ndeshje miqësore 5 orëshe, e cila u ndërprej nga një pushim prej 45 minutash. Gjatë intervistës në studio në ABC News, Albin Kurti tha se kryeministri i Shqipërisë ishte deklaruar i bindur kundër idesë së shkëmbimit të territoreve Kosovë-Serbi. Gjithsesi, kryeministri i ardhshëm i Kosovës i kujton Ramës të mos harrojë kur një premtim të bërë në Beograd. Unë edhe sot besoj që kryeministri i Republikës së Shqipërisë duhet të përmbahet fjalës së tij të parë. E ajo është fjala që e pa thënë Beograd. Këtu e 3 vjet më parë? Po, apo 4? Më shumë, më shumë se 4 vjet është. Besoj që është këtu e 4 vjet më parë kur tha presidenti Vučić, president njihe pavarësinë e Kosovës. Ndërsa me presidentin e Kosovës, për të cilin thotë se mbështet idenë e shkëmbimit të territoreve, Albin Kurti nuk është takuar as në Prishtinë as në Tiranë, por nuk e fshet dëshirën që Hashim Thaçi të tërhiqet sa më parë nga detyra e kryetarit të shtetit. Ai ka edhe më pak se një vit e gjysmë mandat. Natyrisht sa më pak aq më mirë për të gjithë. Meqenëse u tërhoq në vitin 2014 nga synimi për të bërë kryeministër, mbase e ka provuar edhe postën e presidentit mjaftushëm, tash 3 vjetë gjysmë, dhe do bënte mirë të tërhiqej sepse populli ka vendosur për ndryshime. Me përgjegjësi politike, me ndërgjegje qytetare, do duhej që mbase të shkoj vetë. Por nëse se bën këtë gjë, atëherë ne shpresojmë që fillimisht do të komunikojmë dhe do të bashkëpunojmë, sa ta formojmë qeverinë, dhe nuk mund ta kemi top prioritet largimin e tij. Ashtu quajturin mini Schengen Ballkanik, kryeministri i ardhshëm i Kosovës e sheh me rezervë. Jugosllavinë e katërt nuk duhet ta lejojmë. Jugosllavia e Versajës është e para, e Avnojit është e dyta, e Zhablagut i Milosevićit është e treta, Jugosllavia e katërt nuk do të ketë. Por neve në nevojitet një republike tretë e Kosovës dhe një republike gjashtë e Shqipërisë. Ndërkohë thotë se çdo hap duhet hidhet i matur. Unë jam për bashkëpunim rajonal. Po. Po jam për bashkëpunim rajonal të kujdesshëm, që të shohim se kush përfiton në fund. Cilat ekonomi, në cilat fusha janë, cilat janë industrit, bujqësit, e vendeve përkatëse, investimet kapitale me shtetet e tjera dhe shkëmbimet tregtare ekzistuese. Pra, ka nevojë një kalkulim ekonomik para se të vendosësh norma. Tjetra është që ne kemi reciprocitetin. A përfshihet dot reciprociteti Kosovë-Serbi në një mini Schengen të zgjeruar, unë nuk e di. Albin Kurti tha se nuk do të jetë ai si kryeministër që do të sjellë liberalizimin e vizave aq të dëshiruar për qytetarët e Kosovës, por prokuroria speciale që do të luftojë korrupsionin dhe krimin e organizuar, pasi të jetë çliruar nga pushteti ekzekutivit.